Rëndësishme është me tregu punë. Gjithsecili ka me tregu ndoshta diçka, gjithsecili prej nesh, jo edhe këtu që jena, po edhe jashtë, ndoshta çdo jetë e njeriut është një libër. Du me i shkru da gjana jashtë, po du me i thonë po dorezda, tana. U bo horë grec. A thu përfundon edhe libri im të pështjell kështeja, edhe folë e diellit, a? Ja, libri jot do të përfundoj të pështjell diamanta. Harroje. Shumë ide e bukur. A ke nis me shkrujt? Jo, moj, po biografinë e jetës, që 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 du me shkru. O Zot, kush ka qenë gjaja ma e Hajde, vështirë? Seno, Vipi. Kush ka qenë gjaja ma e vështirë, Seno? Nuk e di, gjotë Po vështirë, me, po, unë kam fut vetin në vështirësi, se unë e kam pas rrugën asfalt. Po këtë si li e egër të ju njët malit. Rrimër aty. Të ka ashtu. Të ka ndiku shoqëria ndoshta. Jo, nuk është të thonun, në nuk është të thonun. Jo për keq, po ti ju beson ndoshta, e kupton? Jo ti, flas, edhe unë jam një person që ju besoj njerëzve shumë. Po shikoj, duhet me besu, me pa rëndësishme është me ditë me ke me nej. Ndoshta ka herë kena kujtu si s'kena dash me u duk sikur po na po i shkojmë mrapa disa njerëzve e gjana, po sot ndoshta më me nemllej janë ata që s'kanë gja në shpirt se sa disa që kojnë. Unë jam kthy, rastisht kam njofti njeri që sa herë përmendi mu sytë lot. Oh, Njerëz zakonshëm. A ke pas mik? Apo rrëptone? Jam njoft rastësisht, po. Jam njoft rastësisht, po. A? Është dimension tjetër, si jep njerëzve lëmoshë, s'dit me fly njerëz. Nuk shef se a ki, a s'ke jep. Bile, i thëmë, sa herë e shef, i thëmë, ku jem ose më gora sheqeri, du me shku 3-4 ditë pa, po. Vetëm me të fol. Ai t'jep. Pa qatë. Se a njerëz sigur, dikush ndoshta kur e ka mundësinë tonë mundon mi kap diçka. Pa, se di, e njëri të imponon që mos mi kërku asnjë gjë, se sigur, e kupton, s'duhet me e mërzit, me e hup. Mos me mendu si i rrin mbrapa ose e ki qejf vetëm me përfitu prej tij.